Familie halt so Chat. Sonja, ina për fillim në tregoni se çfarë lidhje keni me të ndjerin Mustaf, të cilit ju promovuan në sot. Po, Mustafa Merika Kruja është nipi i katrajushit tim, ai gjithashtu ka qenë kryeminist i Shqipërisë në kohën e fashizmit. Ai ishte një ndër ideatorët për ribashkimin e trevave shqiptare dhe kjo është arsyeja pse un kam ardhur këtu. Ai ishte një ndër vetëm kushtetar shqiptar që vizitoi Rozhajën gjatë kohës që ai shërbente si politikan dhe sot un erdha për nderuar jetën dhe veprat e tij në Rozhaj. Dhe falenderoj përzemërsisht zotin Ali Dasi për shtesën që na dha dhe mundësinë për të ardhur për të vizituar qytetin e Rozhajës. Si u mirëpritën këto vepra që u promovuan sot të tjerit Mustafa? Besoj se u mirëpritën shumë mirë. Ishin shumë vepra për të promovuar, janë gjithsej 20, pjesa më e madhe e tyre janë letërkëmbime me miq, me intelektualë të tjerë shqiptar dhe ata të gjithë kanë pasur diçka të përbashkët, ata luftonin për gjuhën shqipe, luftonin të gjithë për adeun e tyre. Keni pasur më përpara, keni qenë një djenis për qytetin e Rozhajës? Të jem e sinqert, nuk kam qenë në djeni më përpara, por u vura në djeni pas eventit dhe pas ftesës së Zotit Ali Daci. Dhe jam shumë e lumtur që jam këtu, më pëlqeu sidomos shfaqja muzikore dhe shpresoj të vi sërish. Ju faleminderit. Shumë faleminderit.